Atëherë diçka për çapun ose sinkronizimin e videos me audion, siç po ja shpjegoja pak më përpara. Por në pamundësi për të pasur një çak, ne mund ta bëjmë edhe në forma më alternative. Edhe do shpjegoj edhe pse e bëjmë ne të çapun. Për shembull, po regjistroni me celular, po merrni edhe audio në sensin e atij celulari. Pra zëri juaj po regjistrohet nga celulari. Por juve ju duhet që zërin mos ta merrni nga celulari, por ta merrni nga broadcasteri ose urin studio. Pra që të përdorni mikrofonat cilësor që ju duan. Për shembull, në rastin tuaj, kur të filloni të regjistroni një podcast edhe me video, jo vetëm audio, ju do jeni duke folur në broadcasterin tuaj ose në kartën urin studio, do keni çdo input të mundshëm që po merr nga mikrofoni, edhe do e keni edhe në rekord në PC në kanalet veçanta siç ju tregova në videon më parë. Por çka ka kjo? Kur të merrni video në kamerës pastaj, kamera do ketë një sinjal nga ju. Domthon shumë disa kamera mund ta kenë, po në varësi çka kamera ose çfarë aparati keni, se ju mund të shohni edhe një sinjal audio aty, por mos të ngatrohemi kot. Na duhet një sinjal nga kamera që ne të sinkronizohemi me audio. Po ne nuk e bëjmë dot se lidhemi dot me kamerën. Nuk kemi çuar audio, as kamera s'na ka çuar në audio. Kamera nuk na sjell dot audio se nuk e ka mikrofonin e mirë. Që ka një mikrofon po themi jo aq të mirë sa ç'keni ju mikrofona që po flisni. Kështu që çfarë do bëjmë? E zëm si filloi podcasti. Çdo gjë është në rregull, çdo sinjal i mikrofonit është në rekord, ju i keni dhënë rekord edhe programit Reaper dhe ju thjesht po regjistroni tashti. Po e bëni emisionin tuaj apo podcastin tuaj. Gjithashtu në kohë reale, në kohë paralele po themi, është dhënë rekord edhe kamera, se normalisht duhet shifeni diku ose duhet keni një sinjal video. Ka një problem sepse na duhet çaku tashti. Ju mund të keni kamerën, mund të jepni stop një audios ose mund të jepni stop kamerës, po si do sinkronizohen gjitha bashkë? Nga do e di kamerës në çast sekondi ka ndaluar audio ose edhe e kundërta, nga do e di audios në çast sekondi ka ndaluar kamera. Kështu që do bëni një gjë, do i lini rekord të dyja nga fillimi deri në fund. Edhe fillojmë po themi kështu. Jeni ulur nga tavolina juaj, do filloni rekordin në podcastit. Jepni një rekord audios. Jepini pasaj rekord edhe kamerë, s'ka nevoj t'jepni me dy butone në një kohë, po jepini edhe veç e veç, prisni pak. Edhe mund t'foni, po themi thjesht një prezentim për para, që kjo është dubli parë, ose kjo është video podcastit, e nuk e disin si mund t'a e mërtoni ju, që t'a keni kolaj për post-produksion që t'a gjeni. Edhe, para se t'filoni, që ose keni parë në dhe për filma që a bëjnë ato çak ose atak, apo nuk e di, përse e keni parë ato çakët që hapet e mbyllet, si shpoj shikoni edhe në foto. Ne mund të bëjmë me dorë, ose me, po themi, me dy kutia, ose me dy, nuk e di, dy gjëra që duhet krijojnë pak volum. Pse mund të bëhet sinkroni kështu? Sinkroni kështu mund të bëhet për arsye se goditja, kjo goditje, është më pak se një sekond. Edhe, që mund të bëjmë ne? Kamerën e kemi lënë bashkë me mikrofonin e vetë që ka të inkorporuar. Do më thënë, kur do e thrasim në program pastaj, për shumë, kam bëruar çdo gjë, është bërë çaku, e fillojmë me regjistrimin. Pra, edhe njërë që mos të ndatërojmë. I dham rekord audios, të gjitha pistat të veçanta në kompjuter, si që është shpjegova në videon për para. I kemi dhe rekord kamerës, po kamera normalisht ka dhe një mikrofon të vetin, sa do të vogull, sa do jotë mirë, sa do. Kështu që, kemi thënë në çfarë duhet të themi, po themi që një ose kjo fjali që do themi do jetë thjesht për referencë për veten tonë për postproduksion, jo se do e shikojnë njerëzit që do të dëgjojnë podcastin këtë gjë. Kështu që ne mund të themi për shembull video 1 dubël kaq etj etj, edhe do bëjmë çakun. Çfarë do të çaku? Duhet që kamera të shikojë duart. Pra nuk mund ta bëni çakun këtej, se nuk ka kuptim. Çakun do ta bëni përpara kamerës, mund të rini, po themi, në formë duart formë horizontale dhe thjesht i jepni 3 2 1. Mbaroj gjithë kjo, filloni regjistrimin, mbaroj në fund fare. Këto do bëni çdo herë që bëni stop videos. Po e zëm se nuk keni bërë një stop, kështu që kjo do vazhdoj deri në fund fare. I dham stop, do i marrim gjërat të program tash. Do marrim videon. Kur ta importojmë videon siç e patë program, video e merë të bashkan gjithur edhe audio në vetë. Audio pra audio në mikrofonit të vetë, ose mund tjetë celularit që i merë, ka marë audio në mikrofonit celularit.
Po ta shikoni, aty do të duket një folur e juaj që do jetë për shembull siç thash fillim që dubël kaq etj etj dhe do të dëgjohet një do jetë një grafik i hapur në audio. Po ta shikoni është gati 1 sekond, është vetëm një si në formë vertikale si viz. Nëse i bëni zoom, kuptohet që nuk është viz, është hark, është amplitudë, po nëse afroni, nëse është zoom out, atëherë do shikoni që është thjesht viz. Po ne nuk na duhet audio e celularit ose të aparatit fotografik apo të kamerës. Se nuk na pëlqen mikrofoni që ka ajo. Plusi na duhet të kemi katër zërat e veçantë, ne mund të prekim rrugën siç fola ke video më përpara që ne mund të editojmë një z edhe një z mos ta prekim ose ta rregullojmë ose ta ulim një z të ngrejmë një tjetër apo siç e shpjegova. Kështu që duke marr pastaj audion që kemi ne nga Reaperi, do të kuptoni që siç e ka parë kamera këtë dorë, siç e ka dëgjuar mikrofoni kamerës këtë sinjal, ashtu e ka dëgjuar edhe mikrofona tan këtë sinjal të çakut. Që do bëjmë ne? Do e shpjegojmë program pastaj, po do vendosim videon dhe audion e kamerës. Më poshtë pastaj do vendosim audion e Reaperit që ne kemi regjistruar, edhe dy pjesët që janë të forta, që janë po themi vertikalisht që thash që kanë më shumë volum se të tjera, do i kuptoni shumë kollaj të shpjegojmë në program. Po ti ngjisim të dyja kështu, do thotë që tash audio është në sinkron e gjitha. Pra çdo gjë që vazhdon në krah të djathtë, plus është minutazhi, sekondazhi në vazhdim, çdo gjë ne e kemi të lidhur fikse. Do fshim pastaj kanalin e audios së kamerës. Kështu që fshim atë dhe mbajmë kanalin poshtë. Po ta shikoni edhe ke folur e juar, edhe dialogu, e çdo gjë tjetër, do shikoni që janë në sinkron. Kështu që nuk janë asinkron. Kjo është termi sinkron asinkron, kur audio dhe video është një, kur është asinkron, audio dhe video mbas se mund t'jetë e shpërbër pak ose e lëvizur. Mos harroni që asinkroni mund të lëvizë edhe nga frame-et, mund t'jetë 25 frame për sekond, mund t'jetë 30 frame për sekond, por është vërtësit aparatet dhe videove. Prandaj gjithmonë sinkronizohen gjërat bashkë me njëra tjetrën. Për shembull, sinkronizohet rezolucioni që mos t'jetë një aparat me rezolucion ndryshe një aparat me rezolucion ndryshe, se duhet të bëni edhe video me dy kamera. Për shembull që nëse unë jam duke folur, edhe dy kamerat në njëherë përdoren jo vetëm për mbulim të bukur, por përdoren edhe për mbulim defektesh. Për shembull, unë jam duke folur, tash i po bëj një gabim, bëj një lapsus. Normalisht, pra ashtu se jemi me regjistrim, ne duhet ta editojmë, ta rregullojmë këtë gjë, pse thelim njerëzve ta dëgjojnë kështu bruto këtë gjë ose ta dëgjojnë me gabime, me lapsuse etj etj. Kështu që ne për shkakun mund kemi një kamerë këtej ose një kamerë këtej. Unë nëse do rita them edhe një herë këtë gjë, tek po ky plan që po flas tash, do duket video që kërcet, për shkakun do duket që njëri isha këtu, njëri isha këtu, edhe nuk do mbli mundësi shumë të mirë për shikuesin që më shikon një herë mua, pastaj në 100 sekondë më shikon me kokën kështu ose me trupin këtej ose me duart lart apo nuk e di se çfarë. Kështu që çfarë përdorim kështu rastin? Do mbajmë audion, audion kryesore të dublit të dytë të ri të freskët, po themi të asaj që kemi ribër këtë gjë, edhe ne nuk marrim këtë plan, po marrim këtë planin këtej. Ajo mund të jetë 3 sekonda. Po themi e bëra lapsusin këtu. Më shikon kamera këtej 3 sekonda, i kthehem prap kamerës ballore pastaj, kështu që mbulohet edhe njerëzit nuk e kuptojnë që ti ke bërë gabim në atë moment. Atëherë le të hedhim një videos edhe programit të videos filmora, kështu që mund të futem pak më në brendësi. Një gjë të vogël është llogaritetin që montazhierët e videos ose programet e videos kanë shumë punë dhe kanë shumë mënyra editimi ose kanë shumë efekte, paketa që i shtohen. Pra domethënë profesionistët kanë tjetër mënyrë pune ose si mund të ndryshojnë nga ne. Po edhe unë njësë si ju, kur punoj video zakonisht e hap njerëzve të tjerë se ata janë më profesionistë, po do shikojmë pak të gjërat më bazike që të kemi mundësi nga regjistrimi ose nga një kamerë ose nga një celular, të kemi 2-3 mënyra editimi, rregullimi që të na dalin mirë ato gjëra që po regjistrojmë. Janë gjërat e thjeshta si në audio si në video, e një logjik pune është, vetëm se video ka dhe kolore, ka ngjyra të figurës që mund të përshtasim që të jenë gjithë kamerat njësoj etj etj. Mund të vëmë shkrim e figurave, mund të presim figurat etj etj.
Kështu që le të fillojmë pak. Atëherë, kur hapet programi, se në pamundësi nga që po bëj screen record dhe nuk ka mundësi ta rihap programin bosh pa gjë tjetër. Ju normalisht e njëjta strukturë është, thjesht nuk janë këto dy videot e mia këtu dhe kjo është bosh. Edhe programi, nëse sa e keni hapur, nëse sa e keni instaluar, normalisht kërkon licencën, kështu që mund t'ja vendosni. Më pas, masi çdo gjë është bërë, çdo gjë është e hapur dhe është okay. Atëherë, një prezantim shumë i shkurtër. Këtu ku kam mouse-in është vendi ku pranë quhet folder, pranë quhet është pjesë e media. Pra, ne këtu do të ruajmë ose do të hedhim çdo fail që ne kemi regjistruar, si audio ashtu dhe video. Për shembull, kemi regjistruar ne nga kamera jon, do ta nga kompjuteri do ta thrasim këtu brenda. Si të lidhet këtu brenda, maksimumi mjafton me dy klik. Edhe na hapet një folder ku na thot se ku do t'i thrasim ne failet. Për shembull, po bëj një demonstrim. Unë kam lënë në D, mos harroni gjithmonë që t'i lini bashk. Për shembull, si e kam lënë unë? E kam lënë në një folder postproduksion që e mbaj për gjithë çfarë bëhet fjalë për video. Edhe kam folderin tuaj podcast. Këtu po të shikoni kam foto and document që këtu për shkakun kam ruajtur fotot ku ju bëra dhe prezantimin pak më përpara. Këtu më pas kam projektin Reaper që bëm demonstrimin. Këtu kam video me celular ku janë videot ku un kam bër prezantimin që kam folur vetëm nga celulari. Domethën pjesët me kamera. Kështu që po nuk e di po marr një për shembull, ja mund t'i jap kësaj, t'i jap open. Mund t'i jap shumë fajleve, do mund të marr 20 video. Ju çfarë do bëni? Çfarë do gjëje që do regjistroni, që do punoni, do ta hidhni këtu. Më pas preview-ja, domethënë gjithmonë një gjë shikohet përpara se sa ju ta importoni këtu në vend pune, nëse ne klikojmë dy herë po ta shikoni. Del video që ne na jep mundësinë ta shikojmë se çfarë kemi regjistruar, si fillon, si mbaron, ose të paktën ta orientoj që a është kjo e duhur apo jo. Në rastin e çakut kur fola, ju do të dëgjoni në fillim, po themi skena kaq dubël kaq, kjo përdoret nëpër filma, po ju mund të bëni podcast 1, prova 1 ose dubli 1. Edhe sa e dëgjoni në fillim thoni, "Ok, është kjo." Nëse s'është, do vazhdoni të kontrolloni të tjerat. Këtu është monitori preview. Me keni mënyra për të bërë full screen ose me çdo gjë tjetër që keni këtu ose mund t'i bëni me shortcut, për shembull Alt Enter del gjithë fushpamja e previews, me Alt Enter prap e heqim nëse doni mënyrë shpejtësie pune. Keni stop play, keni përtecur para ose mbrapa, kështu që i keni vet parasysh to. Ne e zëm se është video që ne do punojmë ose të paktën që është kjo ajo që do ngjisim apo do e bashkojmë me diçka tjetër apo. Kështu që e fillojmë siç është rradha punës, e marrim drag and drop edhe e çojmë videon poshtë. Tashti, po të shikoni këtu, ky është kanal video. Unë më ta çoj edhe këtu lart të ri këtë kanalin, mund të vazhdoj akoma të hap kanale të tjera. Do të ndryshe nga audio nga Reaper-i, e filmora e ka nga lart që t'i hapësh kanalet e reja. Mund t'i hapësh edhe poshtë, por thjesht mënyrën e punës kur e bën drag and drop të lë mundësi lart të hapësh kanal. Kështu që këto janë kanalet, këtu mund t'i bësh lock kanalit, të kesh mundësi që çfarë do të presh ose të rregullosh kohën e një kanali tjetër më poshtë, mos ta prekësh këtë kanal. Pra bëhet lock, bëhet kyçet. Këtu kemi për të parë vetëm këtë kanal solo, siç është solo ke tek Reaper-i. Kështu që po ta shikoni këtë ikonën këtu, kjo është ikona është një notë muzikore, kështu që kjo kuptohet që është kanal vetëm audio. Ndërsa kanalet që janë video janë video bashkë me audio. Nëse po e hapa këtë, po të shikoni, kjo është pjesa video lart, ndërsa kjo është pjesa audio poshtë. Siç e shikoni, më dha një mundësi volumi që unë mund t'ja ul volumin në audios. Kështu që si që thash, edhe në audio, shumë njerëz dorën në mouse, ose më falë në tastier, e mbajnë gjithmonë tek zoomi, se zoomi është pjesa më rëndësishme e mënyrës e punës. Kështu që zoomin, ju mund të bëni me këto, e ka me minus dhe plus, pra minus kemi zoom out, plus kemi zoom in,
Ose shortcutet e veta, siç e ka, edhe nëse e mbani pak mouse-in këtu pa e shtypur, ju atregon. Kështu që kjo e ka me CTRL plus edhe CTRL minus. Pra me plus zoom in, minus zoom out. Pra zoom in, zoom out aty ku kemi ne kursorin ton. Si e shikoni, sa herë ne shikojmë një frame. Atëherë le të shikojmë pak se si mund të bëjmë cut ose si mund të rregullojmë pak figurën. Për shembull, mund të themi që ne këtë video do ta mbajmë deri këtu. Nuk do shkojmë më shumë, pse se do ngjisim një video tjetër. Mund të jetë bashkë me audio, kështu që gjithmonë tash kur prem videon edhe audion bashkë, nuk i prem dot veç e veç, derisa të vijë një moment ku të shpjegoj se si. Filmora ka gati cut-in, pra gërshërën që ne mund ta presim këtu. Kështu që ne shkojmë në vendin e dur, mund ta dëgjojmë ku tjetë pjesa poshe. E duam këtu për shkak të ta presim? Mund ta çojmë milimetra sa e duam, gjithmonë bëjmë pak zoom të thellë që ta kuptojmë, po ti shikoni dhe audion. Këtu është pjesë boshe ose të paktën ka shumë pak volum, po ne me këtë mund të kuptojmë edhe me sy të thjeshtë, këtu ka mbaruar fryma. Pra këtu është boshe dhe këtu ngrihet fryma ose ngrihet fjalia tjetër radhës së fjalës apo gërma. Kështu që prandaj ju thash këtu të bëni zoom se e kuptoni dhe me sy, për shkak që kjo është një pjesë boshe, kështu që o këtu ju mund midis kësaj zone ju mund të bëni prerjen. Kështu që ne bëjmë prerjen. Po të shikoni këtë u ndan. Me që nëse u ndan, normalisht kthehemi në fushpamjen tamam, për shembull o do na duhet kjo video tjetër ose zona duhet, po ne po e shtym pak më njanë. Për shembull, unë do dua të hedh një video tjetër. Tash ti po marr disa video që janë gati nga programi që të kuptoni pak që të jetë çik sfon ndryshe ose të jetë një video tjetër. Ja ku kemi këto. Për shembull, këto i ka lënë programi gati që të njerëzit të mësojnë pak më mënyrë pune. Po themi, kemi një video këtu, mund ta shikojmë në preview. Këtë drag and drop bëjmë një zoom që të kemi mundësi ta ngjisim. Mund ta lëmë kanali poshtë që mos të prishim punën. Është një kështu seancë me zoom ose me një platformë tjetër digjitale që kaluam këtu. Këtë e ngrim lart. Dhe këtu mund të bëjmë shkrirjet tona. Domethënë si kjo mund të kemi disa ne. Për shembull, ja mund të vëmë një me diçka nga një countdown kjo. Kënë që nga bukur për të filluar për shumë një podcast. Në base edhe shëqëruar më muzikë. Kështu që, ja, po e ullë këtë poshtë, po e vënë video. Si që thash, e njitë video vetë, të qonë vetë automatikisht. Kështu që, fillojmë. A dhe ja ku fillu video. E për shëndet e gjithve. Tështi, diçka që duhet ju tregoj për efektet ose tranzicionet që janë një pjesë rëndësishme e videos. Normalisht, shikoni pak si na del kjo video ne. Pra, figura ime sikur hyn shumë shpejt edhe sikur hyn pa nuk hyn ëmbël, nuk hyn mirë. Kështu që çfarë do bëjmë ne? Do fillojmë tash audiot nuk na duan ose ja, po ti po e prezantoj shpejt me audiot, ju keni audio këtu që mund të vendosni, programi i ka lënë gati ose mund të jenë audio të juaja, mund të jenë muzika, efekte, çdo gjë tjetër. Atë pra sipas dëshirës. Ktu ka lënë programi disa muzika që mund t'i marrim ne pastaj. Tek title pastaj kemi shkrimet. Pra ju mund të vendosni shkrimin, për shembull emrin e podcastit ose emrin e të ftuarve ose emrin tuaj. Për shumë gjatë kohë si del dikush, mund të ketë emrin poshtë edhe mund t'i dali pak sekonda dhe ti lëvizjes dhe ti higi. Po, eci me tranzicionet edhe me pas do këthejmë tu. Efektet normalisht janë efekte video, tranzicionet t'ja të regoj unë. Efektet janë efekte video, pra ku video merë një video e tërë që keni selektuar ju, merë një ngjyrim tjetër. Pra mund t'a bëni bardhezi, mund t'a bëni sepia, mund t'i jepni koloret ndryshme, ka shumë tjera. Edhe elementet pas ta janë video të ngjitura në figurë. Si që shikoni dhe këtu, nga këto, për shumë mund keni gjitho loje, mund t'i vendosni. Këto edhe këto janë me sekondajin e vetë që mund të hynë, po themi, hynë 3-4 sekonda dhe shuan më pas. Ose mund të lini gjatë të gjithë videos. Ecim pak me transitionin me që e kemi afer. Transitioni ka një gjë që
duhet vihet midis këtyre të dyjave. Pra ne çfarë duam bëjmë ne? Ne duhet bëjmë që në sekondin e fundit të kësaj, paktën kur në fund të njëshit, edhe fillimi i videos ton të kenë një ngjitje bash, por ne nuk mund t'i bashkojmë me njëra tjetrën pa bërë një efekt. Atëherë, ja ta marrim me radhë. Çfarë efekti mund të jetë ky? Mund ta shihni edhe në preview, si ndrohet foto nga tjetra. Nëse e pat, nuk hyn fotot me cut. Kur themi me cut, është sigur e ka prerë gëshërën në mes. Kështu që ne e marrim drag and drop këtë. E shikoni si futet në program? Tashti, majtaset e djathas, duke kapur të dy videot, kjo bën të mundur kohën, kozjatin se kur do mbaroj nga video parë dhe kur do filloj nga video dytë. Për shumë, po jap një plesa për demonstrim. Shikoni pak si vjen video më ëmbël më mirë. Nëse e duam më të shpejt këtë efekt, e mbajmë të shtypur, o majtas o djathas, nga të dyja krahat është njësoj, edhe mund të zvoglojmë kohën e efektit. Se shikohat? Mund edhe të afshim, të përdorim një tjetër, për shembull e shohim në video si fillim. Kemi, po themi, efekte kështu çuditshme nga këto. Ja, mund të, ja ta provojmë një kështu. Kështu që, japim play. Bukur ishte kjo. Kështu që, besoj, efektet pastaj ju keni mundësi, mund t'i provoni të gjitha, keni shkon video nga majtas djathas, e tjerë tjerë, kështu që, kjo është vetëm keni dëshirë dhe nerva edhe mund të kërkoni sa të doni ju. Mund t'i shtoni edhe nga interneti pluginat veçanta, se si audio shu dhe edhe video ka nevoj për ka nevoj. Të le mundësi që mund t'i shtoni plugina të tjera. Paktën, një dy efektet paktën që mund të përdorni për të paktën video, si që e shpjegova në fillim, për shembull, unë dua ta prek këtë pjesën këtu, të prej po themi edhe këtë, edhe dua të marr këto dy video bashk. Shikoni pak si shkon. Bën një seri. E shikon si kërcet pak figura, për shembull, nga këtu ku jam unë. Bën një seri. Këtë po ju shpjegoja që parë. Ku jam këtu? Bën një seri. Ku jam këtu? Në raste të tilla do ju sugjeroja. Në rast të tilla do ju sugjeroj diçka më të butë, jo fade. Po gjithsesi, për shembull, në video tutorial bëhet herë pas herë kjo ose në kronikë lajmesh, më duket ta. Që s'ka nevojë të jetë estetikisht shumë e rregullt, po të paktën një shkrirje në mes e do, për shembull, mund të vendosim këtë, mund ta bëjmë sa më të vogël që mos na bjerë shumë në sy. Edhe po themi bën një seri të vogël. Pak sa për ta thyer, le ta kuptojnë njerëzit që është e edituar, po të paktën nuk i bie në sy ai shumë. Nëse i bën mirë, mbas se kupton njëri fare që keni bërë këtë dubël, këtë gabim ose këtë, siç ju thash i parë, do duhet për shkakun nëse keni bërë gabim në këtë moment, i keni thënë kamerën stop, po do bëni dublin e dytë. Kështu që nëse keni vetëm një kamerë, do duhet i bëni këto efektet, se është vetëm një plan që po ju mbulon juve. Atëherë, të gjitha këto ju mund të vazhdoni të shtoni video, të shtoni deri në fund fare sa të ketë mbaruar gjithë video që keni regjistruar. Si hapje, si fillim, le të kalojmë pak këto ke shkrimet. Siç u thashë, keni me preview të gjitha që mund të shikoni vet. Për shembull, kjo video ka këtë shkrim kështu. Fakt kjo po m'pëlqeka, kështu që ja ta bëjmë një provë që këtë të marrim. Tash këto video me efekt duhet të rinë në një kanal veçantë. Nuk është si transitioni që duhet të vindoset si për videos. Ne do e vëmë kohën ku të duam ne ta fillojmë. Pra, nëse kjo ka një sekondazh të vetin të këtill, atëherë do e përshtasim në video. Kështu që unë mendoj që them mbas siglës, e zëm se kjo është sigla 54321. Kur të filloj folsi, atëherë mendoj që t'ia vëm, që mund t'i vëm emrin, për shembull ose podcast edhe pastaj emrin, e shkrimë ndryshme mund të jetë në dorën tuaj. Kështu që ja të bëjmë prov. E përshëndet të gjithëve. Më falni. E mora pa dashje. E përshëndetje të gjithëve. Si shikoni? Ja ku doli emri, po normalisht duhet ta dini që kjo nuk na duhet në këtë pozicion, se na mbulon gjithën. Kështu që mund të bëjmë diçka.
teksti është këtu më të shkruajmë tekstin, vetëm një klik mouse i mjafton. Këtu kemi shkallën e që mund ta ulim ose ta ngrim sa duam. Unë besoj që nuk e di ti ku kaq, por gjithën këtë kjo ka një gjë që tekstet i ndan vetë, fakt, kështu që mund t'i shkruani prapë po ne na duhet kjo. Kështu që kjo për shkakun do ta vendosim këtu. E shtojmë edhe tekstin. Kjo ka një preset vetin që e ka lëngë shumë data, se ju mund të vendosni që do lëgjoje. Për shembull, teksti unë do them, për shembull, podcast. Mund t'ja lëgjë të datën shumë, mund të vejmë emër, mbi emër, edhe po themi qëfar profesioni ka, ose qëfar bën në jetë, apo... Që që mund lëmë diçka tjilë. Po të shikoni, kjo është, unë nuk përregulloj, nuk përriti regulloj me detaje, se e kuptoni idejnë. Nëse jap të shqiplej edhe njerë, do të shikoni që delë vetëm këtë poshtë. Duket shumë mirë, në fakt. Vetëm du me ishë këtë qunin me të kuqe me këmish, po s'po e heqë dotë. Mirë. Atëre, si këto keni plotë, do më thënë, shikoni sa ka që ju mund që mund të vendosni në program, shikoni sa keni këtu, ja ka këshu, ose këshu që nuk po zjatë me këto që mos të vënojme. Atëre, kemi audion, audio mund tjetë edhe nga media që mund tjenë audio të juaj, ja, mos arroni, po marrë një audio me që është gati. Si që thash, audio du dalin një kanal në vete. Nuk futet me videon gjatë kohës që ne, se ne kemi video bashkë me audio në vetë, por nëse qëjmë vetëm audio, duhet një kanal kompleti veçantë. Kështu që ja, tek e kemi hapur në audion. Ju a thashme se ju nuk më të gjoni mua, po pjesa fillon me muzikë. Të shti, ka një gjë, ne në duhet për shumë muzika, në duhet vetëm ke kjo pjesë. Normalisht do i bëjmë, do i presim. Por, nëse do duhet ta vazhdojmë në fillim, nëse duhet ta vazhdojmë audio në muzikës, për shembull, ti jet gjithkohës, por na duhet fillimi pak fort, pastaj gjatë kohës do zbutet, edhe duhet të jetë shumë në bazë ose shumë në sfond. Çfarë do të bëjmë ne? Po shikoni këtu, mund ta hap pak. Ky është grafiku audios, njësoj si në Reaper, vetëm këtu na del vetëm një sinjal, pra na jep vetëm referencën, ndërsa në Reaper ose në programe tjera audio na jepet left right, na qëndron tamam grafikisht stereofonia. Po këtu është thjesht për referencë dhe për tregon vetëm valën se si shkon. Kështu që ne po themi vazhdojmë me 0dB gjithmonë, deri këtu e duam 0dB muzikën saqë kemi lënë. Siç e pat me altin shtypur, me altin shtypur, unë do vendos një pikë se ku do të filloj të ullë muzikën. Më pas, vendosim një pikë tjetër, se deri sa do zjasi kjo ullja e muzikës, por ne na duhet të bëjmë një hark, se nuk mund të bjeri muzika direkte e fort, dhe më thënë nga 0-2 bitë të shkojnë në minus 9 ose minus 10. Kështu që ne do bëjmë një tjetër alt të shtypur, edhe të kemi, kështu që do fillim do ullim këta. Falë. Ja, që shikoni, ullë vetëm crown kur do vi, kjo pjesa nga këtu deri këtu, pra gjithë kjo sekondajë, po fillon e ullet me fade out. Ne mund ta ullim sa të duam, mund ta bëjmë më të shpejt fade-in, mund ta bëjmë më të ngadalt. E zëmë se ta bëjmë pak më të shpejt. Kështu që po themi, ne deri këtu, do duam të kemi këtë volum. Qa do bëjmë pëstene, që fse duam të ngrim? Vem një alt tjetër, vem një pik pra. Bëjmë pak zoom që të kuptojmë që të kalim nga kjo krau. Do bëjmë një tjetër pik, edhe më pas pikën e ngrem. E ngrem, po themi deri në 0, sa që ishin të tjerat. E kështu me radhë, mund të vazhdojmë me gjithë audio tona, me gjithë muzikë, me gjithë efekt. Nëse do duheni si për kësaj të vendosin një efekt tjetër, muzikor, mund të jashtoni prapë audio, jashtoni audio, mund të bëni shumë kanale. Kështu që besoj, jemi të qartë edhe me këta. Si që thashtu keni efekte, split screen e pëstaj është për të ndarë, për të vënd disa kamerë në një fushpamje.
Për shumë, këtu mund të vendos një video 1 me kamer, këtu mund të vendos një video 2 me kamer. Kështu që janë të dyja në një kohësisht duke foljur. Në gjuhën, teknike që në splitter a këta. Kështu që e spliton figurën në 4, po themi në 3, në 2 vënde ku të vendosen videot, që fësi keni parë në televizion që dalin në një ekran, dalin në 2 veta duke foljur, kështu që ajo është splitteri. Të shti, një gjë për audion me video. Po të shikoni, si që thashe parë, kur e selektoj unë këtë video, e selektoj bashkë me audio. Po, juve dhe duhet që mos të mbani këtë audion, se ne do vendosim audion e Rodcasterit, ose do iqim fare audion e kësaj, do vim një audion që në pëlqen, po nëse i qëndrojmë dialogut, ne do përdorim audion e Rodcasterit. Kështu që do bëjmë ne? Po ja të regoj një kohësish bashkë me logikën e çakut. E zëmë se kjo audio është tu, ne këtu ku kam unë mausin, për shumë për heq pa këtë, këtu ku kam unë mausin, e zëmë se është e i kliku i gjatë i çakut. Pra, do jetë paka shumë këtu, nëse unë e kam prerë videon, për shumë do jetë podcast një dubël kaq, çak. Këtu ku kam unë çakun, do jetë një val, si këto, si që shikoni këto, po do jetë e holle dhe e prerë. Duke që në holle dhe e prerë, ne do në api vetëm një sinjal të fort këtu. Edhe ne vazhdojmë dialogun. Ne këtë pjesën nuk do e mbajmë pastaj, por pse në duhet kjo? Do marim audion e Rodcasterit, kur ta vendosim poshtë, çakun e ka dëgjuar dhe audio Rodcasterit. Kështu që, e vendosim atë si audio, e zëmë se është kjo. Ja, për shumë, po bëj një referencë të asajt. Për shumë, e zëmë se kjo është çaku. Ne do të marim. Dhe këtë do të ngjisim fix në kohën ku do jetë çaku. Pra, e zëmë se ajo do jetë këtu për shumë. Ne, ja vendosim e në ne mu këtu. Qa do bëjmë në pëstaj? Supozohet që gjithë këtë dialogun, nëse japim play të dyjave, do na gjuhet zërat si të duplikuar pak. Se normalisht janë edhe këtu lartë nga mikrofoni i kamerës, po janë edhe këtu nga mikrofonat tonë që kemi regjistruar në podcast ose në kanal në Reaper. Kështu që, ne duke e marrë këtë pjesë, audio në kamerës, që i bëjmë të shi, i bëjmë detach. Ose me CTRL ALD. Duke e bërë këtë, po të shikoni, audio më shkoj poshtë. Pra, ta shi kamerën e kam të veçantë. Unë do lë këtë audio këtu dhe këtë do e fshi. Kështu që, nëse jap ta shi play, unë do kem audion e Rodcastit. Kështu që nuk do kem, ose audion që kemi regjistruar në PC. Pra, audion e mirë, jo audion e kamerës. Kështu që në fund fare, kur bëjmë export videos, video në një këtë edhe këtë audio. Pra, këtë video me këtë audio, nuk në një me audion e vjetër. Atëherë, kjo është një mënyrë për të ecur me audion e mirë nga e keni marrë ju. Ka, që t'jem më konkret, ka dhe mënyrët e tjera, për shembull, nëse do keni një kamerë me HDMI, apo nuk e di që mund të lidhni me kompjuterin që po regjistroni Rodcastin, mund të shkoni në media, si që thashtë tu kemi import që mund të importoni file, ka një rekord. Unë nuk po aktivizoj të shidot, se unë për shumë jam duke u marrë me këtë. Unë kam shtu për këtë rekord PC screen që po ju shpjegoj juve. Kure shtu për këtë, ajo të le mund si thot zjedh rezolucionin e figurës që do punosh, edhe unë kam lënë normalisht automatikisht atët monitorit tim, edhe thot të tregon dhe audion. Inputet e kartës që një kjo. Edhe më njihte urë 22, kështu që selektova urë 22 dhe zgjodha input 1 të kartës ose input 2, është në varet ku i keni lënë mikrofonin tuaj. Ju do bëni një record from webcam. Duke bërë record from webcam, kjo të një sinjalin video input që ke vënë në PC, pra në rastin tuaj do jetë një sinjal HDMI nëse ka karta grafike. Edhe do të thot pastaj se me qa audio do të punosh. Ta shti, nëse jemi këtu, ka dy variantet të tila. Ju mund të qoni edhe masterin e broadcastit tuaj. Nëse qoni master, ju nuk e prekni më zërin. Por,
Kartat e zërit normalisht një do të njohin, ato nuk, në video jo nuk nje disa kanale të veçanta etj etj. Kështu që si mund ta bëni jo? Do bëni masterin në që t'ja çoni kompjuterit, pra do zgjidhni master, ndërsa do jepni rekord edhe në Rodecast. Duke i dhënë rekord edhe në Rodecast, ju keni mundësi që nëse masterin nuk e keni okay, mund të bëni ti vendosni trakët poshtë në programin e audios pastaj edhe të zëvendësoni failin me atë të vjetrin ose me masterin e Rodecastit. Pra, e morët masterin që po regjistron sinjali vet ose kjo e filmora, mbasi keni mbaruar videon, do jepni stop, do ju dali video këtu. Do e fusni video në vend. Besoj çdo gjë do jetë okay. Nëse ka probleme audio, nëse ka një mikrofon probleme, nëse doni të prekni të editoni, atëherë çfarë do bëni? Do merrni audion që keni regjistruar në SD card në Rodecaster. Edhe do shkoni në një program tjetër, do ju shpjegoj direkt tash se si është një mënyrë tjetër për të vazhduar punën me këtë. Atëherë zëmëse është, po themi, ja të marr një video të shkurtër, mase po marr prap këtë. E zëmëse është kjo video që ne duam. Mbaruam punën me podcastin, e kemi regjistruar dhe ne doli kjo video kështu. Kjo ka audio të veta, etj etj. Çfarë do bëjmë më tashi? Mënyra tjetër për të parë audio, nëse duam të rivendosim audio të tjera, është kjo. Do hapim Reaper. Si që thash, Reaper-i një nuk një vetëm audio, po një dhe video. Por nuk do të thotë se ne mund të punojmë mbi video. Ne thjesht do punojmë audio në videos. Duke për drag and drop, shikoni këtu. Ja ku më doli mua, çfarë ka regjistruar kamera në rastin tim. Në rastin tuaj do jetë çfarë ka regjistruar webcami që i keni lidhur me DMI-n. Pra në rastin tuaj do jetë masteri i Rodecastit. A, kështu që, po të shikojmë këtu kjo s'ne e video. Kemi view, kemi video. Pra, besoj ju e thash, view është, dhe më thënë, qëfar keni nevojt keni akoma si dritare në vënd, është në varsit të qapunoni. Kështu që unë, ku doj që ja play, po të shikoni, lëviz, mund të jap edhe play, është video ta mam, këtë mund të bëni full screen, mund të lini të ullur, unë për shumë nga që mbaj dy monitora, këtë e lënë një monitor të veçan tjetër, e lë këtu lartë. Edhe her pasere, shikoj videon aty lartë edhe gjithë fush pamjen, pastaj e kam të monitori madhë për para. Si që thash, do punojmë edhe këtu me çak, gjithmonë, nëse ne do në duhet të marim audiot në kanalit veçanta, por këtu do kemi një gjë që nuk kemi pse nxitohemi, që t'ja çojmë të punojmë në programin e videos, kështu që ne, si që jemi këtu, mund të vendosim kanalet e Rodecastit, e zëmës është çaku si që folja, ajo pjesa goditse e lartë, për shumëll është, ja kjo me që është tu, kështu që ne e bashkangjisim 16 kanalet e tjere që do në dalin, do ta fshim këtë. A kuptoni? Kështu që duke e fshirë në këtë, ne në program pastaj, e zëmë se do jenë disa kanale, se do jenë 16 copë, varët se do keni, ju do i bëni render kësaj, si që shpegova për para, edhe normalisht do në dalin një audio finale e gjithë kësajt. Kështu që duke dalë audio finale, supozoj mos harroni që nëse nuk e ishni videon që hodha unë, mjafton bëni mute. Duke i bërë mute, ju nuk selektoni atë kanal. Kështu që po themi, zëmës është video kjo ose audio e videos si mora unë, këto janë kanalet që na duan. I kemi dhënë mute kësajt, edhe kompjuteri kur bën renderizon vetëm këto kanale, jo të tjerat. Kështu që e ruajtëm po themi një podcast okay, thjesht për të referuar. Do vim pastaj në Filmora, nëse kjo ishte ajo që farquam edhe në Reaper, do i bëjmë detach, si që thash, edhe kësajt, i fshim këto, edhe këtu pëse do vendosim audion ton, se ka një gjë, pasaj nuk do friksoni, sepse në Reaper, nëse ne kemi videon, audio në videos, nëse ne kemi prayer, apo jo, minutajji, ose timeline-i jon, është nga kjo njëshi, nga fillimi fare, është deri këtu. Edhe ne gjitha audio të tjera, ka që dhe vendosime, dojnë sinkronizuara. Kështu që pra, kur të bëjmë render, ajo
të gjitha të fajlet që ne kemi bërë në master left right, prap atë minutazh do kenë. Kështu që ne mund ta marrim thjesht drag and drop e drashovim që sinkronizohet tamam. Në të kundërt mund t'i referohemi pak çakut siç u thash përpara që mund të jetë kliku këtu, kështu që e vendosni, pastaj preni, po themi nëse e vendosni, nëse është çaku këtu, e keni bërë, pastaj do i fshini gjithë pjesët përpara derisa të fillojë dialogu tamam. Kështu që besoj jeni të qartë. Për shembull, çaku është këtu, unë kam filluar duke folur këtu. Gjithë kjo pjesa përpara do hiki. Kështu që çako un po themi do filloj këtu, vetëm dua sa të bëj sinkronizimin, sa të fshi këtë audio. Kështu që në momentin e parë që e kam bër, i marr, kjo mund të jenë audio të tjera poshtë, i fshi këto, edhe ngelet pjesa tjetër. Atëre edhe e fundit fare, siç kemi renderin ose mixdown në shumë programe të tjera të audios, po ju përderisa do përdorni Reaper e keni me render. Pra kur çdo edhe 100 track po të kemi ne, në fund fare do dalin një stereo, kështu që ne kemi me render në audio, kështu që këtu është me export. Nëse shtypni exportin, do ta shikoni që këtu ju jep mundësi zgjedhje programi, mund të çoni vetëm audio, për shembull të bëni vetëm wave, duke bërë vetëm wave, dalin vetëm kanale audio çfarë po lexon programi filmora. Në rastin tonë po nxjerrim më P4, kështu që kemi gjithë dhënat këtu. Kemi settings që mund ta vendosni si doni, e keni për shembull keni Full HD, 2K, Ultra K ose më poshtë. Edhe të tregonë se si do nxjerrni audion, mos harroni ta çoni 48 kHz të. Edhe japim OK edhe thjesht vazhdonu, po e bëj dot tash se jam në screen recorder, në PC screen. Nëse doni të bëni thash, këtu keni video, nëse doni vetëm audio veç, ka edhe shumë mënyra të tjera, tregoni vendosjen se ku duhet çoni videon. Zakonisht kjo filmora vet ka një default të vetin që e ka tek documents. Po ta shikoni këtë documents, kjo Wondershare që është firma emri i kompanisë, filmora, po të shikoni këtu janë ke outputet, këtu do jenë videot tuaja. Project, është janë projektet, emrat, e gjitha bashkë. Kështu që mjafton të bëni aty, jep save, do pa ko pasaj videon, vërësi të kartës grafike, vërësi si e keni. Kështu që do ledzoj gjdo gjë që shikon programi këtu. Pra, nga filimi e deri në fund. Mos arroni punoni me zoom e shpesh, edhe për ta mbyllur ose për ta hapur si të jetë më favorshme në mënyrën juaj punës. Pra, janë gjëra praktike, dhe më thënë nëse jeni pak të vëmëndshëm, do të kuptoni që si audio, si video kanë një trajt punës, e në fund fare audio do të nxjerrë një stereofoni, ose një kanal stereo left right, edhe video do të nxjerrë një video të përfunduar, bashkë me audio. Kështu që keni mënyrat ndryshme për të punuar audio në videos, ose video në tërsi, ose audio në tërsi, po të paktën për videon mund të punoni edhe pak në Reaper, që mund të punoni vetëm audio në site. Nëse doni të prejni të levizni video, të vini efekte në video, atyre mund të duhet përdojni se zbën vetëm filmorën. Një efekt, ja për shumë ke efektin, që pse doni ti vendosni këto, po të shikoni, nëse unë ja vendos videos, ja vendos si për videos, edhe bëhet të gjithë video kështu. Edhe para se ta mbyll, një gjë të fundit. Color correction është shumë i rëndësishëm kur punoni në video. Ju e keni, për shumë ose me color match e keni kur doni zgjidhni një po themi një ngjyrë nga një video, po themi dua këtë bardhën apo ku diun se ç'a. Edhe mund të bëhet gjithë video tjetër ashtu, apo dua këtë lloj ngjyre figure. Për shembull, një dua një ngjyrë të siç është video 1, po themi, ashtu duhet të jetë edhe video 2. Kur them video 2, kamera e dytë. Ju mase do keni shumë nevojë, po problemi ke kolorët është kur po themi keni filluar një regjistrim që ka pak dritë dhe më pas nuk ka dritë dhe do duhet të zbën ta mbani të një traç me figurën. Që kur të bëni montazhet, mos të jetë problem se keni prekur diçka më pak apo diçka më shumë apo duket po themi që ka filluar me dritë, pastaj është errësir, pastaj kthehet prapë dritë në vëmë. Kështu që ja, leta shojmë pak minuta këtu. Atëherë, nëse selektoni një video, ose edhe dy njëkohësisht, po bëjmë provë tek njëra, keni color correction.
këtu mund të merrni më shumë, keni shumë presete gati, keni, domethënë mund të vini çdo, mund ta bëni edhe këtë, nëse po themi ju pëlqen kjo lloj ngjyre, po themi ke 1-2 video, mund të bëni save as preset. Edhe save as preset edhe mund t'i bëni load ose recall aty për çdo video tjetër. Diçka që do përdorni shpesh ju tash mas mbas punës tuaj, mbas regjistrimit tuaj, se ndjes parova t'ju tregoja pak më përpara, janë fotot, se ju herë pas here do bëni regjistrime, por ju duhet të ilustroni me foto, ose të paktën kur flisni për diçka, të paktën gjëja më kollaj ose më elementare ose më minimale që mund të jetë, është paktën të shfaqni disa foto ose edhe video të shkurta, po të paktën foto do jetë. Të paktën podcasterët për shembull foto i hedhin shumë ose bëjnë shumë. Atëherë unë mbërtova një foto këtu, se është projekti që ju kam treguar, pra është fillimi i videos së fundit. Atëherë, po shikoni, nëse unë jap play. Para se të filloni, do të shikoni para në profil më që bëjnë ato çarkos. Që më del një foto këtu. Pra këtë foto thjesht e morë drag and drop, as gjë më shumë. Ja, mund ta lija nga aty e mora këtu poshtë. Po doja t'ju tregoj një foto të çakut. Tash ti, shikoni si dalin fotot nëse ne i vendosim sipër një kanali tjetër. Nëse keni parë në profil më që bëjnë ato çakos. Nëse kjo do ishte foto e gjitha full screen, pra do ishte në rezolucionin e kamerës që kam regjistruar unë full HD, atëherë kjo do e mbulonte të gjithë figurën, po kjo është një foto që thjesht unë kam marrë nga interneti dhe është e vogël. Tash çfarë mund të bëjmë në këtë rast? Kemi dy variante. Një, nëse duam që të jetë full screen e gjitha, atëherë ose do ta hapim në mënyrë të tjera, ose një mënyrë është heqim audio nga video. Pra siç thamë bëjmë, më falni. Siç thamë bëjmë detach audio. Tash ti. Ja, e shikoni këtë blun, unë i kam bërë një marker kësajt, se gjatë kohës që po e dëgjoja kur po flitësha, e dija se ku do e vendosja foton. Ama në regjistrim, unë s'kam pasur foto, ha, këpëton, kur kam regjistruar zërin ti me kamerë. Pra kam bërë sikur, kur kam thënë që shikoni dhe në foto, kur dërko, unë foton e kam vënë në montazh, për ilustrim, dhe me thënë. Atëherë do i bëjmë cut kësajt, shkojmë edhe nga crowd tjetër, po do t'ja bëni cutin sa që është foto, ja, mos harroni. I bëni dhe katë edhe këtu. Mund të heqim videon edhe vendosim foton. Këtë videon për momentin e lëm këtej. Nëse keni parë në profilma që bëjnë ato çakos apo tak, apo nuk e di, nëse keni parë ato çakot që hapet. Kështu që kjo është një variant. Mënyra tjetër, eci më ndu që ta nëse do e lini thjesht të vogël pak apo nuk e di, nëse do e lini thjesht në sfond, atëherë ç'do bëjmë gjë ne? Duke klikuar dy herë tu kemi mënyrën e editimit të kësajt. Pra, për shumë mund të bëjmë këtë transform. Kjo zakonisht të delë këshu. Kërë hapim, kemi rotatin, që mund të rrotullohet kjo, në vërsi. Edhe kemi dhe shkallën. Pra, nëse e rrisim, bëjmë zoom, njëra duhet pak më e vogël, për shumë. Edhe për shumë, letë jetë, po themi dhe këti. Këshu dhe ishte bukur, nuk e të. Shikoni? Që si keni parë në profil tashti, ne duam që kjo mos na vi kaq fort, siç tham, duhet të ketë një nuancë. Kështu që ne kësajt mund t'i vëmë një transition tjetër. Për shembull, japim OK kësaj këtu se editimin e mbaruam. Shkojmë në transition. Unë nuk e di, më pëlqen shumë me fade ose me black. Për shembull, kjo është në black, ne duhet ky fade kështu. Kështu që mund t'ia vëmë pak në fillim. Ne parë në shikojmë që bëjnë ato çak ose atak apo njëkohësisht, mund t'i vendosim edhe në fund, fare. Po, nuk e di, kjo na shkrihet pastaj. Përse i parë ato çakët që hapet në dyrë. Kështu që, besoj, dalin më bukur, shumë qofse shikoni dhe vetë vizualisht, dalin më bukur gjërat kur hynë edhe dalin, kur shkrihen me njëra tjetrën. A, mirë, kjo është një mënyrë pune e thjesht për të kuptuar filmorën, gjithashtu edhe që të keni mundësi të paktën të bëni, të jeni dhe ju okay me çdo gjë që do regjistroni, si video ashtu dhe audio. Videon besoj ta prekni shumë pak, po pra aq kosa të keni mundësi të editoni apo të shtoni diçka në video apo të shtoni efekte, nuk do ishte keq se dalin marrin gjërat në ngjyrë më të mirë. Domethënë videon edhe sikur t'jeni ti çdo gjë pa nevojë për dubla, po të paktën një efekt mirë është t'ia shtoni në fund fare që të marrë një kolor. Se për shembull, në dhomën që jeni ju, nuk e di, po nuk e di a ka atmosferë ndriçimi apo sta fat për kamerë apo jo, po
Në fundja dy tre gjëra të vogla mund t'i bëjmë në këto mënyra. Mund të vëmë një shkrirje në blek në fund fare ose në fillim, paktën sa mos mbyllen videon kështu si me kërcitje, kështu që siç e shpjegova, këtë transition e keni të gjitha. Mirë, pra, këto ishin video tutorial, mund të quajmë kështu. Tashti është shumë e vështirë edhe për mua, se më duket sikur flas me veten. Pavarësisht se kam marrë një shok që ai po më xhironte, po më duket sikur po flas atit, kështu që do kisha dhënë shumë dëshirë tisha afër jush, edhe normalisht se janë gjëra teknike dhe janë gjëra që kanë nevojë të preken, kanë nevojë të testohen disa herë, edhe nuk bëhen dot me dy fjali të shpjeguara. Ose do kisha qenë të paktën që ta provonit me radhë çdo regjistrim aty bësh me mua, po nuk e di, mbas një herë tjetër, mbas se do gjej një mundësi që të vi kur të lirohen të pak këto probleme të pandemisë. Shpresoj të jem sa më i qartë, edhe sa më të kem kryu që kuptim për çdo gjë që ka lidhje me podcastet që ju do bëni. I falenderojm shumë për gjithë ju, edhe për Rezarin. Tash i bashkë nuk mbaroj këtu, bashkë do ngjelim në kontakt në Zoom ose në do ju jap numrin tim telefonit ose profesori e ka, kështu që për çdo lloj problemi mund të lidhemi ndash në Zoom, ndash në telefona, nëse keni probleme, po themi teknike etj. Një detyrë që kemi menduar me Rezarin është që ju duhet bëni secili nga ju ose secili nga ju që ka dëshirë ose qef, duhet të bëni një podcast. Kështu që nuk e di se kur do ta vendosim, se për sa kohë ose për sa kohë do ja marr që t'ju shikoj ato podcast-e që keni bërë, po llogarisni një podcast secili ose secili grup nga ju, që t'i bëni deri në 5 minuta. Bëni podcast-e me 2 vet, bëni me 4 vet nëse është e nevojshme, mund gjeni tema nga më të ndryshme, mund të flisni për shkollën, mund të flisni me nxënës, mund të bëni intervista, mund të flisni për veten, mund të bëni një lloj ironie për nuk e di diçka, një sarkazm, një gjë, kështu që domethënë emision humori mund të bëni çdo lloj gjëje. Pak a shumë e keni qartë se për çfarë flet podcasti. Kështu që për shembull, un edhe mund të thuaj që e bëra një podcast me ju, se podcast është kjo, është një lloj media personale ku çdo njeri mund ta bëj me kushtet ose me mjetet e veta. Mos haroni, bëjni mirë, do ja shikoj gjithve çfarë punësh keni bërë, do ja marr çdo projekt, siç fola ke video e dytë edhe te kjo e fundit, që kujdesuni kur ruani projektet, se është pjesa më e rëndësishme, se në një moment që mund të lëvizni një projekt, ta çoni nga shkolla ke shtëpia, nga shtëpia të ma dërgoni mua një mail apo kujdo tjetër, mund t'ju humbin fajlet nëse si keni të organizuara mirë. Pra mos haroni gjithmonë të keni një folder gjitha gjërat. Është pjesë shumë e rëndësishme e montazhit ose e postproduksionit kjo. Nuk mund të jenë gjërat në desktop një ndenjë këtej, kështu që keni parasysh. Atëherë besoj të jemi sa më të qartë, kështu që do ngjelim në kontakt, më thoni për çdo gjë, kështu që mos harroni gjë të fundit që edhe siç u thashë parë që edhe podcast është edhe kjo që po bëj unë. O mos harroni që edhe kjo video që kam bërë unë nuk është një video që është bërë nga fillimi deri në fund, edhe është bërë me një dubël, e kupton? Do të them kam folur me një dubël, po pjesa tjetër është bërë montazh, është prerë, se normalisht duhet kaloja nga kamera e celularit në kompjuter dhe nga kompjuteri duhet kaloja me mikrofonin dinamik, kurse tash jam duke folur me mikrofonin e kamerës, edhe këtë çdo pjesë nuk kam kamerë, kështu që ta kuptoni pak a shumë logjikën, që nuk është gjë e keqe se bëhet një montazh për këtë. Kështu që ja kalofshi mirë, mezi po pres sa ti jem aty afër do kaloj se s'bën. Në të kundërt do ngjelim kontakt me këto platforma online.